Përshëndetje miqë, jemi live në Balkan Update në ABC News, unë jam Linda Karadaku. Sot, lajmi më i fundit nga ka ardhur pikërisht nga Prishtina, aty ku ka folur presidentja Vjosa Osmani, e cila në një linjë të ndryshme, krejtë ndryshme në fakt nga jo e kryeministrit Albin Kurti, ka theksuar se marrëdhëniet e Kosovës me Shtetet e Bashkuara janë ekzistenciale dhe se asnjë shtet nuk mund të mbijetojë i vetëm. Ndjekim pjesën e parë të asaj që ka thënë zonja Osmani sot në Prishtinë. Unë inkurajoj të gjitha institucionet e Republikës së Kosovës, se cilin që merret me politik, që të bëj çmos, që këto relacione dhe veçati me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, me Mbretërinë e Bashkuar, me Shtetet e BE-s, që gjithnjëna kanë qëndruar pranë, ti konsiderojmë jo vetëm si të rëndësishme, po si ekzistenciale për suksesin e shtetit tonë, sepse historia jone ka dëshmuar këtë, dhe kjo dëshmohet në çdo veprim tonin. Tani, Kosova është shtet që natyrisht është demokraci e konsoliduar dhe zhvilluar, por mos të harrojmë që kemi probleme të mëdha të sigurisë. Në kufi e kemi një shtet që çdo ditë synon agresionin ndaj Kosovës, që çdo ditë synon gllabrimin e territorit tonë, që çdo ditë synon edhe sot 25 vite pas lufte, vrasjen e qytetarëve tonë, siç e pamë edhe me vrasjen e heroit të shtetit tonë Afrim Bunjaku. Në këto sfida neve na duhen aleatët tonë, neve na duhen partnerët tonë, pra jo vetëm si shenjë falënderimi për atë që e kam bërë në të kaluarën, por edhe si vizion për atë se çfarë na duhet në të ardhmen. Kosova nuk mundet të ecë përpara vetë. Në fakt, asnjë shtet në botë nuk mundet të ecë përpara vetë. Pra ta thjeshtsoj, në qoftë se dëshirojmë të kemi sukses në rrugën përpara, duhet ta bëjmë këtë me aleatët. Nuk mundet Kosova të ketë asnjë sukses të qëndrueshëm pa bashkëpunimin dhe pa mbështetjen e aleatëve. Pra, edhe kushtetuta, edhe aleatët. Nuk e përjashtojnë këto njëra tjetrën. Ndërkohë, presidentja Osmani është zyrtarja më e lartë e Kosovës që për herë të parë e qartëson që masat e vëna nga Bashkimi Evropian, heqja e tyre, lidhet pikërisht me mbajtjen e zgjedhjeve në veri. Shohim një prononcim shumë të shkurtër të zonjës Osmani sot pikërisht për këtë. Heqja e masave të BE-s ndaj Kosovës është e lidhur me mbajtjen e këtyre zgjedhjeve, pra është e domosdoshme që të ecim përpara, natyrisht gjithnjë në përputhje me ligjin dhe procedurat e parapara. Siç edhe dëgjuat nga presidentja e Kosovës, Kosova ka probleme të mëdha të sigurisë, që sigurisht lidhen me Serbinë. Dhe në mos për gjë tjetër, për këtë i ka aleatët të domosdoshëm ekzistencial. Do ta diskutojmë këtë, por jo vetëm, edhe një zhvillim që ka ndodhur në Serbi dhe që lidhet me Shqipërinë dhe Kosovën. Me Nureddin Pishin është ekspert i sigurisë. Zoti Nureddin, përshëndetje. Jemi, po. Faleminderit shumë që jeni me ne sot. Po, me kënaqësi. Atëre, ju e dëgjuat zonjën Osmani dhe në fakt është e formuluar në mënyrë me një saktësi matematikore do të thosha. Pra, problemi kryesor i Kosovës është siguria dhe veçanërisht siguria në veri dhe veçanërisht siguria që lidhet me problemet që ka me Serbinë. Siç e thot presidentja, Kosova nuk mundet ta bëj vetëm pa aleatët. Ju si e shihni ose më sakt, si do ta përkthenit deklaratën e presidentes Osmani në lidhje me këtë çështje? Po, gjithsesi, presidentja ishte jashtëzakonisht e qartë në prononcim, pra ka të bëjë që ne me aleat e kemi bërë lirinë, por edhe pasën edhe shtetë ndërtimin. Kështu që, domosdoshmërisht në këtë fazë të tranzicionit, pra kur po ngrisin kapacitetet, pra policinë më e kemi të them të përmbyllën ku të ngrisin kapacitetet edhe non operacionizimit e saj, ndërsa FSK është në fazën e tranzicionit, pra si forcë armatosur, jemi dikon në fazën e dytë dhe pritet vitin 2018 të përmbyllet ajo, edhe me kërkesat vazhdueshme për antarësim në NATO, gjithsesi në fazën paraprake në partneritetin e përpas. Mendoj se partnerët tonë ndërkombëtarë, pra edhe këfori si pas misionit të Kombit Bashkuar 2024, pra rezolutet, por edhe tani kur janë acaruar raportet, pra gjithsesi me
me sistemin e shumë destruktiv Serbis ndaj Kosovës, përkundër pra dëtim bashkimit Europian dhe Shtetet Bashkuara të Amerikës për një marrëveshje, zbatimin marrëveshja e vazhdon të jetë kërcënuese ndaj Kosovës, pasi që në aktualitet ka ofruar forcat armatose diku 300-500 metra nga via kufitare e Kosovës, edhe njësit paramilitare gjithandej duke filluar nga Sjenica, flas komunat në veri perendim pra të Kosovës, pra Sjenica, Pazari i Ri, Rashka e diri të Kopauniku. Kështu që situata përgjithsisht është tensionuar, por që brenda Kosovës, pra flasim për tendencat e Serbisë për të destabilizuar Kosovën nga jashtë, por edhe me mundësi të një lufte hibride duke infiltrua forca sigurisht ajo e Radojçiqit më 24 shtator, por përgjithsisht KFOR-i ju ka përgjigjur më njëherë me ngritjet kapaciteteve duke i rrit këto forca, duke ngrit gjithashtu janë të trefishu forcat në 4 komunat veri të Kosovës, janë katërfishue kontrolli i kufirit me Serbin, pra edhe normal policia Kosovës kryen detyrat sipas mandatit të saj, duke mbajtur rendin se sigurinë publike. Është qartë. Zoti Nuredin, siç edhe po e shpjegoni ju, me të gjitha forcat serbe përreth kufirit, me të gjitha rreziqet e sigurisë, me të gjitha tensione, duke pasur parasysh Banjskën, a është e drejtë që t'i bëhet karshilëk aleatëve të cilët janë NATO, ata janë KFOR-i, ata janë ata që, si që thate dhe ju, çliruan Kosovën, janë garantues të sigurisë së saj. A është e drejtë që të bëhet karshilëk ndaj tyre? Jo, mendoj që vazhdimësi do të kemi një partneritet vazhdueshëm me prezidencën ndërkombëtare në këtë rast, edhe KFOR-in, pra sipas mandatit që ka, por njëkohësisht të rezolutës 2024, por edhe prezencës të Uleksit, pasi që nëse flasim për sistemin e reagimit në rast një rreziku të mundshëm, atëherë reagu si para është policia Kosovës, pra ministrisë speciale, ministrisë tjera në mbështetje, ndërsa reagu si dytë është e Uleksi, i treti vije KFOR-i, ndërsa forca sigurisë Kosovës është në fazën tranzicionit. Pra, është me rëndësi pra kruciale në vazhdimësi të kemë bashkëpunim edhe koordinim edhe normal kooperim me prezencën ndërkombëtare të sigurisë, pra në këtë rast KFOR-in dhe Uleksin, edhe gjithandej me gjithë këto përforcime që një formë kanë vu sigurinë, në karshi gjithashtu një kërcënimeve, jo vetëm ndaj Serbisë aktualisht, por edhe ndaj kërcënimeve të reja për Ballkanin që vijnë nga tendencat geostrategjike të përfshirjes të mundshme geostrategjike të një hapjes një konflikti që fare për të tohet nga Rusia. E kuptoj. Ndërkohë kemi pasur një zhvillim në Serbi që lidhet edhe me Shqiprin, por edhe me Kosovën. Ka vazhduar ajo që mund të quajmë poker spionësh apo ruleta e spionajit, ku Serbia thot se ka arrestuar një qytetar të Serbis nga Jagodina, të cilin e akuzojnë si pjesë të një grupi më të gjerë, ku ka pasur arrestime më përpara, dhe që e akuzojnë për spionazh, qoftë për çështje politike, qoftë për çështje të sigurisë, në favor të shërbimit sekret shqiptar dhe të Kosovës. Unë do doja që ta diskutojmë, zotin Nuredin, por do doja të shikojmë një material shumë të shkurtër, edhe për të pasur një informacion më të plotë dhe ta diskutojmë bashkë pikërisht këtë çështje. Dhe këtë zhvillim në fakt, më të fundit sot. Antarët e Agjencisë për Siguri dhe Informacion në Serbi, BIA, kanë arrestuar një tjetër person në ndyshimet për spionazh. Mediat serbe raportojnë se në prangë është vendosur një shtetas serb nga Jagodina, pas dyshimeve se po bashkëpunon me Shërbimin Informativ Shtetëror të Shqipërisë, SHISH, duke vepruar në bazë të urdhrave të tyre. Ai është arrestuar teksa po kthehej nga jashtë, ndërkohë që i është caktuar masa e paraburgimit deri në 30 ditë. I dyshuari ishte i angazhuar në mbledhjen e të dhënave relevante politike të sigurisë dhe ekonomike në Serbi. Në disa raste ai ka filmuar lëvizjet e forcave të sigurisë serbe në komunën e Rashkës, në radhë të parë të njësive të ushtrisë serbe.
Të dhënat e mbledhura ja dorëzoi kreu të këtij grupi spionimi, i cili më pas u apërcolli antarëve të shërbimit inteligjent të Shqipërisë, si dhe shërbimin të Kosovës. Sipas informacioneve, ai dyshohet se ka mbledhur informacione për pjesëtar të caktuar të BIA-s dhe serbëve nga Kosova dhe me urdhër të tyre është angazhuar në situata krize në veri të Kosovës, siç ishin protestat dhe ngritja e barrikadave. Antarët e BIA-s zbuluan në fillim të vitit dhe arrestuan një tjetër shtetas serb që dyshohet se ka qenë në krye të grupit të spionazhit. Në pranga ka rënë edhe Adis Dazdarević, zyrtar i lartë dhe kandidat për këshilltar komunal i Aleancës Bosnjako-Serbe në zgjedhjet e fundit lokale në Novi Pazar. E ndoshëm, edhe këtë material ka më shumë informacion në lidhje me atë që ka ndodhur. Zotë Nureddin, unë vetëm pyetja është në fakt shumë e thjesht. Pse pikërisht tani Serbia po luan këtë lojën e pokerit të spionëve? Tash ju them, çfarë kjo BIA si agjenci kombëtare e inteligjencës, ajo merr duhet të ketë prerogativa ekzekutive, pra ta arrestoj. Mirë po, sa ishte Aleksandr Vulin para se të shkarkohej, ai ka futur në kuadër të BIA-s edhe një pjesë të njësi speciale të policisë Serbisë, e cila ka detyrat veçanta për arrestime. To logaritën, nëse janë kjo pjesë e njësit special futët në kuadër të BIA-s, atëherë e hum kuptimin kjo e agjensionit, pasi kjo kjo lloj agjensioni, pra agjensionit të kombëtarit inteligjencës, nuk kanë autorizime ekzekutive, nuk kanë drejt arresti për të rritë forcës, pra vetëm në rastet mbrojtje. Pra me këtë tregon që Serbia është një vend autoritar, që nuk një aspektin demokratik, pasi që një agjensi e tillë ka detyr apo mandat të mbledh, propunoj, analizoj dhe dërgoj informacionet lidhur me veprimet, të qoftë që sigur këto që po pretendohet që janë spionazhe e diçka tillë. Jo, në kuadër të kësaj ka pas edhe afera të tjera të pra të shpalljes personave në grata, për shembull një atashe ushtarak, zoti Schneider nga ambasada kroate, i cili u shpall më për shkak të spionazhit, që sfarë s'ka bëjë me lidhje me spionazh, më ishte edhe një rast si një diplomati shqiptar, edhe ta vinë radha të këta qytetarë të komunitetit qëtë Bosnjak, apo dy tjerë komunitetit sërë tash këj fundit i Jagodinës, të regon vazhdimësi të futje së frigës. Pra, kjo merë të gati rolin e një njësie fashiste që ka obligim të njërë spekulative apo të etiketoj personat e saktuar, qoftë politikës, apo sigurisht e rastin me Dizarević, edhe me të tjerë, me qëllim që të krijoj një sistem që një agjencion i tjerë, që s'ka mandat, edhe i shpallë si persona, si spion, nikosisht, ajo vetë i areston, pas që në kuadër saj ka një pjesat të njësisë speciale që famkeshi Vullin i kalon në kuadër saj. Pra, kjo të kalon kompetencat i një agencioni kombëtar të inteligjencës, që s'ka prerogativa ekzekutive, tjetra që në vazhdimësi mundohet të ngritë tensione edhe në nivelin diplomatik, duke shpallë persona non grata për spionar, por edhe qytetarë të vetë kinse për bashkëpunëtor me agjencinë e inteligjencës qoftë të Shqipërisë apo të Kosovës. Mendoj që këto etiketime vetëm janë një formë e një veprimi autokrat një shteti në krye me Vučićin, edhe mundohet një formë të një luftë speciale ndaj shërbimeve, duke janë vesh kinse janë pjesëtarë të shërbimeve sekretet apo të inteligjencës të vendeve shqinje, qoftë Kroacisë, qoftë Kosovës apo Shqipërisë. Mendoj që këto janë tendenca me qëllimet caktuar një luftë, them speciale, që në kupton përfshin edhe nivelin politik, dhe si është persona që janë politikë, që kështë e rastë i Dizarević, pa mandej zotë Schneider, që është nga kori diplomatik, që si është atashe ushtarak i Kroacisë, por edhe
qytetarët sërb duke etiketuar për bashkëpunim me agjencitë inteligjencës të vendeve shqinjës, ku që është Kosova dhe Shqipëria. E qartë, e qartë. Zoti Nureddin, faleminderit shumë që ishit me ne sot. Faleminderit shumë vërtet. Respekt dhe kënaqësi. Faleminderit shumë. Miqtë e mi, isha me Nureddin Ibishin, është ekspert i sigurisë dhe diskutuam dy çështje themelore. E para, sa i rëndësishëm dhe ekzistencial, siç ka thënë sot presidenti Osmani, është për Kosovën partneriteti, bashkëpunimi dhe mbështetja e aleatëve të saj perëndimor, veçanërisht Shtetet e Bashkuara, por dhe vendet më të fuqishme të Evropës apo të Bashkimit Evropian. Dhe çështja e dytë, arrestimet në Serbi, një poker spionësh vazhdojnë të arrestohen. Këtë herë është arrestuar një qytetar i Serbisë të akuzuar se i kanë shërbyer shërbimi sekret të Shqipërisë, por edhe atij të Kosovës. Në fakt ne do të mbesim edhe pak në Prishtinë, sepse më 27 shkurt në Bruksel do të mbahet takimi që ka të bëjë me dinarin, pra gjetje në mënyrave të zgjidhjes nga e ashtu quajtura kriza e dinarit. Dhe ka folur pikërisht Peter Stano sot, ka thënë, ne kemi dërguar ftesë partnerve për të marrë me çështje të caktuara, dhe u kemi shpjeguar në thellësi, dhe tani shpresojmë që të dyja palët të jenë në gjendje të pajtohen dhe të zgjidhin çështjen që u shkaktua nga një vendim i pafat dhe i pakonsultuar nga njëra palë që ka ndikuar tek pala tjetër. Kjo është ajo që ka thonë sot Peter Stano. Dhe të shkojmë pak në Maqedoninë e Veriut, ne kemi folur dje, Bujar Osmani është kandidat për president shqiptar nga Bashkimi Demokratik për Integrim, ka folur dje Ali Ameti, por ka folur pak edhe pasi e njoftoi lajmin e madh siç tha ai për këtë kandidaturë për president shqiptar. Dhe në fakt Ali Ameti e ka qartësuar se cila do të ishte rruga për të pasur një president shqiptar në Maqedoninë e Veriut. E ndjekim pak një pjesë nga ajo që ka thënë dje. Ne bujarin po e nisim referendumin më të rëndësishëm të kohës dhe betejën e radhës për ta fituar besimin tuaj që ta zgjidhim presidentin në kuvend me shumicë të 2/3 të votave dhe me badinter për të realizuar vizionin ton për president konsenzual. Kam besuar atëherë dhe unë sot besoj dhe presidenti në mos sot nesër do të jetë edhe shqiptar në Republikën e Maqedonisë së Veriut. Dhe ndërkohë, ashtu siç edhe ka qenë e paralajmëruar Shtetet e Bashkuara, por edhe Bashkimi Evropian kanë vazhduar me sankcione edhe më të ashpra ndaj Rusisë, Federatës Ruse, Vladimir Putin dhe njerëzve të tij më të afërt, duke shkuar në një rrezë të gjatë që tashmë kap mira persona, veçanërisht tani pas vdekjes në një burg në Arktik të liderit të opozitës ruse, ose heroi të opozitës ruse, më mirë të themi, të Aleksej Navalnit. Dhe në fakt, Shtetet e Bashkuara kanë sankcionuar me masa ndëshkuese edhe 500 subjekte të tjera në Rusi. Ndjekim pak materialin vazhdim për këtë. Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë vendosur sankcione ndaj Rusisë për vdekjen Aleksej Navalni. Masa ndëshkuese do të ketë në më shumë se 500 objektiva në përgjigje të vdekjes së liderit të opozitës ruse. Në një deklaratë shtëpia e bardhë tha se do të vendoste kufizime të reja të eksportit, të cilat kanë mbështetur makinerinë e luftës së Putinit. Sanksionet erdhën pasi presidenti amerikan Joe Biden u takua me gruan dhe vajzën e liderit të ndjerë të opozitës ruse, Aleksej Navalni, në San Francisco. Fotot e publikuara nga shtëpia e bardhë treguan Biden duke përqafuar bashkëshorten e 47 vjeçarit. Pas takimit, kreu i shtëpisë së bardhë deklaroi se Julia Navalnia po qëndron e fort. Navalnaja do të vazhdoj luftën, ajo nuk po dorëzohet. Trashëgimia e Aleksej do të vazhdoj përmes njerëzve në të gjithë Rusinë dhe në mbar botën. Navalni është i fundit në një seri kritikësh të Putinit që ka vdekur në rrethana misterioze. Ndërkohë vetë presidenti Federatës Ruse Vladimir Putin vazhdon të kërcënoj qofte dhe duke dhënë mesazhe
për armët bërthamore. Dhe në fakt ajo që ka bërë tani është një fluturim 30 minutësh me një avion supersonik që është një provokim ndaj perëndimit për të treguar fuqinë bërthamore të Moskës. Sipas Putin, ky avion do të jetë pjesë e forcave ajrore të Rusisë. Vladimir Putin vion të provokoj perëndimin dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Presidenti Rus me kostumin e pilotit kreu një fluturim në një avion supersonik të të premta, një lëvizje kjo që duket se risjell në vëmendje fuqit bërthamore të Moskës. Avioni bombardues supersonik Tu-160M i koduar me emrin Black Jacks i epokës sovjetike është modifikuar për të shpërndar armë në distanca të gjata. Televizioni shtetëror rus publikoi pamje të Vladimir Putinit duke zbritur nga avioni supersonik pas një fluturimi 30 minutësh. Kreu i Kremlinit deklaroi se ky avion i modernizuar do të jetë pjesë e forcave ajrore të Rusisë. Zëdhënësi i Moskës Dmitri Peskov kishte deklaruar më herët se itinerari i këtij fluturimi ishte sekret shtetëror. Avioni Tu-160M, i cili mban në bord 4 persona, mund të mbajë 12 raketa lundrimi ose 12 raketa bërthamore. Me rrezet shkurtër veprimi, duke fluturuar në një distancë prej 12 kilometra, është papasur nevojë që të ndalojë për t'u furnizuar me karburant. Doktrina bërthamore e Rusisë përcakton se presidenti i këtij vendi mund të përgjigjet duke përdorur armë bërthamore ose armë të tjera konvencionale kur vetë ekzistenca e shtetit vjet në rrezik nga armiqt apo vendet e tjera ndërkombëtare. Edhe me provokimin e Vladimir Putin me këtë fluturim 30 minutësh me avionin supersonik i cili do të jetë në fakt pjesë e flotës ajrore të Rusisë, do të mbyllim edhe Balkan Update për sot, ne do të shihemi përsëri bashkë nesër. Deri atëherë vazhdoni të na ndiqni në radio, në televizion dhe në platformën tonë abcnews.al. Bashkë shihemi nesër, deri atëherë miropafshim.